Ishte 6 korriku i vitit 1991, kur në orën 4 të mëngjesit, 11 të burgosurit e fundit politik në Shqipëri dolën nga dera e repartit 313 në Tiranë. I fundit fare, atë derë e kaloi me leq Cane. Ai e kishte përjetuar terrorin e regjimit komunist që në moshën 5 vjeçare, kur i ati ishte detyruar të arratisej nga Shqipëria. Në këtë dëshmi të rrallë, ai tregon një varkë ngjarjesh që përmbysën jetën e të gjithë të afërmve të tij në familje, vështërsitë ekstreme të internimit, presionet e pandërprera nga sigurimi i shtetit, arrestimin e tij dhe përvojën e rëndë personale në hetuesi dhe në burgjet e diktaturës. Në fillim të viteve 40, baba i Meleqit, Lutfi Cane, ishte një iri i shkolluar që adhuron të muzikën, një prej valtarve më të spikatur të zonës e Devollit. Dhe, si shumë të rinj idealist në Shqiprinë e luftës së dytë botërore, edhe ai ishte angazhuar për të luftuar kundër pushtuesve fashist. E ndërsa lufta do të vijonte pothuajse pa ndasi të mëdha deri në vjeshtën e 1943-shit, pas kuvendit të Mukjes, do të përcaktoj edhe historie më teshme Lutfiut, familjes të tij dhe shumë familje të tjera që kishin të afërm të angazhuar në radhët e nacionalistëve. Lutfiu, edhe pse i angazhuar drejt për drejt në ndihmë të partizanëve, dajat e tij i kishte drejtues të ballit kombëtar dhe kjo njoll në biografi do të shënonte edhe kthesën në jetën e tij dhe të familjes më njëherë pas luftës. Djali Lutfiut, Meleqi, ka vendosur të rrëfej se si nisi historie tyre e persekutimit. Unë jam lindur në Bilisht të Korçës, 19 maj të vitit 1950. Dhe rrjedh nga një familje intelektual, si që i thosh në atere Agalar dhe Bejlerët kishin tokat. Dhe gjyshi ka punuar geometër për rrugën Korç-Fodorin të Greqisë. Babai, urit, dhe mbarovi shkollat e lartë që ishin në vend, dhe kur e pushtuan italianët, greket sulmuan në kufirin shqiptar, kjo bë lufta italo-greke, dhe babain e morën greket në burg, në mindilit grekisë, që ta vrisnin. Mbas një muaj, dy muajsh, e morën italianët në burg, si bashkëpunëtar të grekëve. Dhe aty fati po gjermanët e shpëtuan, se hynë gjermanët në Shqipëri, italianët ikën nga në burgjet pazot, dhe u kthye në shtëpi. Djali i ri me ëndra e ka dashur muzikën, jetën është një nga valtarët edhe sot e kësaj dite më të mirë të zonës Devollit, Lutfi Cane, me grupin e ti. Vitet e luftës do të nxisnin mëtej ndjenjat patriotike tek Lutfiu, dhe ai kishte vendosur të angazhohej në ndihmë të partizanëve, edhe pse dajat e tij ishin drejtues të ballit kombëtar. Deri në kohën e përçarjes, pas kuvendit të Mukjes, të gjitha forcat politike në Shqipëri, balli kombëtar, legaliteti dhe komunistët, ecnin pothuajse në të njëjtën hulli, por pas Mukjes, rrugët u ndanë dhe përçarja degradoi deri në luftë vëllavrasëse. Lutfiu do t'i kishte këto dy biografi, pra historinë e tij dhe të dajave, si dy të kundërta që tërhiqeshin dhe çonin në përplasje. Babai filloi të aktivizohet me partizan, batalionet partizane. Dhe ata i thanë, jo, nuk do vish këtu, po ti do t'jesh si intendenti jon, të në furnizosh me ushqime, me plaçka, në përfshatarët, edhe mblithe me atë punë meresh. Kurse dajin dhe babajt ishin komandant të balit kombëtar për zonën e Devollit. Gjatë luftës, kur urëzua mbledhje Mukes, që djetë përse urëzua, për punë e Kosovës që balit dhe shta bashkonde me Shqipërinë, mi e përptitu e kse bërë plan tjetër, dhe për këta arsye filluan luftën kundër balit. Partizanët e filluan këte.
Dhe, po ashtu ndodhi dhe në zonë e Devollit, erdi Petrit Dumja me një batalion, Bekir Balluku me një batalion tjetër, ta këshin brigada, po, edhe batalioni Fuat Babani që funksionon dhe në zonë e Devollit, dhe i sulmuan, i kapën dhe i vranë. Babai partizan. Mbaroj lufta, babai filloj punoj në ndarjen e tokave, reformën agrare, se ishte si ekonomist, jasë e kohë ishte i shkëllkyr. Pastaj punoj pa konë bank, më në fund, kër u bë kooperativ, ishte krye llogaritar i kooperativës Bilishtit. Meleqi tregon se kthesa e madhe në jetën e tyre ndodhi kur babai, Lutfiu, nuk pranoi të bashkëpunonte me sigurimin e shtetit dhe për t'i shpëtuar presioneve, vendosi të arratisej. Nga viti 55, ata sigurimsa që ishin me shumicë në çdo vend të Shqipërisë dhe aty, kërkuan që babai të bashkëpunonte me sigurimin e shtetit. I bën presion, ja treguam biografin e keqe dhe të mirën për ta tremur. Në mbrëmje vjen kryetari i degës punëve të mbrojtshme të Bilishtit, që ishte shok i ngushtë i babait, dhe i thot, largo sa më parë nga Shqipëria, se nesër o do të vrasin, ose do të fusin burke, s'dihet si është përfundimi jut. Na dhe armën time, babai i suft që është ai nga labria, por s'kemi të dhenat më të tepërt. Merë revolën time, tha dhe ikë. Babai tha revolën mbaje, se ti do të kërkojnë kualidimin që bëhet çdo vit, kur janë ca gjera të këtila të ngatërojnë dhe ty. U përqafuan, në orën 12 natës, kjo bisedë, ke shtëpia jonë. Rrugë të mbarë, babai i thot nënës gjyshes, thonë, që kështu është puna, unë po iki, mori qenin me vete dhe iku u largua. Ishte shtatori vitit 1955. Meleqi e ka të fiksuar këtë datë pasi në familje ata e lidhnin fillimin e represionit pikërisht me arratisjen e babait të tij. Vajti kalovi në Greqi, shkroi një letër ja vari qenit në qafë dhe nisi qenin për në shtëpi. Në mbas 5-6 orësh vjen qenin në mbrëmje se ai ku natën. Dhe i fërkohesh gjyshit masken të vezdist, a i plak njerin atë ko ishte mbi 80-et. Vjen Gjagjaj, punon dhe në minierën e Bitinskis, morator, i thot, e min, thot, kjo qeni po në vezdist. Gjagjaj i kështë kjef shumë, qenë të kafsht. E fërkohen të qafa dhe ja gjen letër. Unë jam në Greqi, fati, zotit, t'ju ndimoj. Për momentin e nuk në internuan, por filluan sigurimi të rekruton të Gjagjan tim, Eminin, edhe një djalën e Gjagjajt të babajt, Samedinin, t'i bënte spion babajt. Dhe ata bënte njëjtë një, s'kishin rrugë tjetër, në që se do të mbronë në ndeshmërin karakterin e tyre. Dhe u aratisën dhe ata. Babaj kur aratis në denti një 6 muaj në Lavro të Greqis, ku është ai kampi refugjatëve që ka qenë tërkora, dhe kishte plan të shkonte në Australi me gjithë të vllajnë, se u takuan bashkë me të vllajnë kur u aratis dhe Gjagjaj. Kishim komunikim, jam mirë, në dërgonte dhe letra, herë na ipnin, herë s'na ipnin, dërgonte dhe ndima me të holla, ca erë na imbanin, ca erë ja këthenin prapë, ca i kur nuk i dërgonde para, i dërgonde me anë në bankës. Se, e din dhe që do unë bisin ato në kjose i dërgonde në zarfë, dolarë ose. Babaj deshterin dhe këtu afër i Europës. Gjagja i ku në Australi, a i vajti në Belgjikë, në Bruxelles. Dhe jetovi atje, punon dhe minator atje. Generalet hungarez, që kishin bënë revolucionin hungarez në atë kohë, edhe ishin aratisur, kishin vrarë me qindra, me urdhin e tyre, apo me dorën e tyre,
Qeveria ungareze i kërkoj që të vinë të marrin familit dhe si hyri një gjemë në kemë. Baba im po të kthesh, do të ashtukni. Pa bërë asë një. Kjo ishte ndërshimi. Dhe ndenjë babaja tje gati 4 vjetë, amë shumë, dhe vjen një kyquar atis me Gjagjan, djali Gjagjajt bajt, a i kësha vajtur në Kanada, në Toronto. I thotë, ti do vish me mua atje, i thotë. S'kam njeri, me ty do të nderoj, do të respektoj, dhe babaj iku në Kanada. Kjo ka qenë, si të themun, 64-65, nuk më kujtoj 100%. Dhe përfundoj babaj në Kanada. Meleqi sa po i kishtë mbushur 5 vjetë shkunisi fortuna në jetën e tyre. A i thot se nuk ka kujtime të qarta nga kjo periudh, por do të dëgjonte kaq shumë vitet në vijim prej nënës dhe gjyshës e tyre. Neve në morën në quan në lanë një natë, pa arritur të mbledhësh një batanie, një organ, një endorendi shpjake, apo lukë gjera, në quan në Korçë, hani me dy porta, i thoshe, burgu i Korçës që ka qenë atë kohë. Isha gjyshja, nëna ime, Gjagjajica, unë dhe vllaj, katër motrat e mia dhe fëmijët e Gjagjajicës, dy djem edhe një vajzë. Unë isha 4 vjeç e gjysmë, 5 vjeç ku na morën. Në lanë atje, njëtë na marrë me i makinë tjetër nga ato zisat që ishin mbuluar, na çuan në Sabër të Lushnjës. Atje njerëzit jetonin 2-3 familje në një dhomë shumë të vogël, që ishte vetëm për një çift. Dhe i ndani me perde vende. Nuk ishte vend për ne, sa do që kushtet ishin tjia, banesa tjia, dhe mbas pakosh, na quen në sektorin gjaz, po ndërtoshe një sektor i ri internimi, shumit e shpive i ndërtoni me plithar, dhe i mbulon me tjegua. Por na quen atje, dhe atje neve kemi jetuar për shumë kohë, në një dhomë e një guzhinë, Gjagjajica me tërë fëmijët, 4 veta, gjyshja 6 vetë, nëna 7 dhe ne 6 fëmijët, 13 vetë. Mbas pak kohësh i liruan një hyrje Gjagjajicës, hyrje, një dhomë, atje gatuante, atje flinte, atje me fëmijët e saj, po afërnesh. Për Meleqin dhe gjithë fëmijët e tjerë si ai, jeta do të rrithte në ato zona kënëtore në punë të rënda bujqësie, për dekada me radhë, kushtet, ishin të tmerrshme dhe jeta i ngjante një drame që nuk mbaronte kurr. Duke u rritur, Meleqi dhe fëmijët e tjerë të familjes do të kuptonin se ishin futur në një vorbull vuajtjesh nga ku nuk mund të dilnin më. Kushtet ishin shumë të vështira, punonin tre fishin, mirëmin një tretë në asaj dhe ata që ishin të përsekutuar, s'punonin fare, mirënin më tepër nga ne. Kryesoria ujtë pishëm nuk kishte. Kur vinte autoboti, do mirënin të parë të ata të preferuarit, që nuk ishin të përsekutuar, dhe nga të përsekutuar të ata që ishin djem të fuqishëm të rinja, apo gratë të reja të fuqishme, shumica ngeleshin pa ujë. Ati ishte moçalë, grëmomin një pusë, 2 metrë të thellë, dhe dilte uja, i dilte me gaz, me naft, me i përzier. Nga i keqë duhesh uj. E mirmin ujin, e zjemin një herë, dy herë, dhe nga i uj pimin, nga i uj gatuamin. Për këtë arsye, gjyshja u sëmur, ndroj jetë nga dizanteria. Vajza e Gjagjajicës, po dhe ajo, e një të gjendodhi. Se s'kishte medikamente, s'kishte doktor, në Lushnjës të jipnin lejt të shkoje, kushtet ishin kia dhe ndruan jetë të dyja. Dhe është një pikante se Gjagjajicës e lajmëruan nga Lushnja në spital që të vishë se vajza është keqë. Kur vajtë e jetit pa jetë. Dhe ka marrë në kra për gati 15-18 km sa është i gjaza, gati 3 ore ca në dimër, deri këtu në baltë të gjunjët, me fëmijën e vdekur e sodhi aty. Absolutisht, edhe kur u sëmur,
nuk dërguan një mjet, një traktor ose zetor, ato që ishin të asaj kohë, por edhe kundërjet nuk e ndihmuan. Dhe kur kujtuam ne për kevaret e tyre, që të vimin të shikomin bas sa mojë, se kush dhe i shikonte, plejt, nëna 36 vjeç me gjitha të fëmi, edhe gjagjaica, ata e kishin pluguar tokën dhe ishin rritur lule djelit, si që rritën gati 2 metra me kokë. Këto dy vdekje kishin shënuar edhe kulmin e tragjedisë të tyre familjare. Ata nuk do të kishin kur mundësi t'i çonin nga një lule as gjyshes të tyre të moshuar dhe as vajzës së vogël 5-vjeçare. Por jeta vijonte në rrjedhën e saj. Në atë vend ku i mbanin në nënshtrim të vazhdueshëm, me kushte të tmerrshme jetese, aty duhet të vijonin jetën, të mbështesnin njëri tjetrin, të shkonin në gëzimet dhe hidhërimet e njëri tjetrit, të martoheshin dhe të lindnin edhe fëmijë, pa çka se ata do të ishin të dënuar që në barkun e nënave. Edhe atje kishte shumë familje të përshtatura dhe e suportin njëra tjetrën me, jo nga ana materiale, po nga ana shpirtërore, kishin shoqëri të respektuar, të dashur. Mi po nuk zgjati shumë për familjen tonë. Na morën, na çuan në krye kuq, një kooperativ, buzëkënet të Skarostas, nga kraju Divjaks. Divjaka ishte një orë larkë, në kemë. Dhe aty vetë në familja jonë, i hoqen lopët dhe motrat, se aty e njëzë në umartua një motrë në, pa u larguar, me zotin Agim Heri nga babani, koqës, i dëvogë. Dhe ishin tre motrat e tjera, unë vëllaj dhe nëna dhe gjagjaica me dy fëmijë të qimbet. Dhe ne e kem atë mbajment, atje e mbajment shumë mirë që e bastruan ato të lopës, kashtën bajgat tëra, dhe me ato bajgat bën dhe i vishin muret me dorë, se ishin me purteka e me vrima, dhe dyshemen me baltë. Ja, i bën të pasta të regullta, të ashu, po aty jetua. Aty pasaj solën një 20 familje tjera, nga Sabra, nga Gërdishta, nga vendet tjera që ishte të internuar, dhe punomin kooperativ mbi jetuam atje, me vështirësi shumë të mdhaja se një kryetar kooperative që ka qenë aty ndihmoi familjet. Nuk ishte shumë i keq si njeri. Mbas 2 vjet e ca, u hoqi ndërnimi për këto familje që ishin atje dhe duhet largoheshin nga, se ishte vendi pa përshtatshëm për, edhe për komunistët ai vend që na çon. Dhe i lejuan njerëzit që të shkojnë të jetojnë ku të duan, po jo në zonat kufitare ose në vendlindje, jo. Dhe gjagjaica u largua, vajte në Bilisht. Bilisht e afër kufirit, po si ishte zonë kufitare. E mori një vëllai i saj me gjithë fëmijët, ca të tjerë shkuan në Savër, ca familje, ca në Gradisht. Neve shkuam në Grabian të Lushnjës. Dhe atje filluam të punomin. Unë isha akoma i vogël, motra tjetër, vëllai vazhdovi gjimnazin, vëllai mbaroi gjimnazin, unë u detyrova në moshën 13 vjeç, megjithëse lejoheshin. Ishte formale, se lejon dhe komunizmi për moshën, por prapë unë dola të punonja, se vetëm një motër punonte, nëna ishte me shëndet të keq. Në krye kuq martuam motrën e dytë. Po nga Bilishti, nga familja Mullaj, Zoti Bashkim Mullaj, nga një familje të gjuar e Bilishtit, dhe Gjulia, motra jo, tjetër. Dhe tani në Grabian, ishim fqinj me ata që kishim qenë në Krokuq. Familje nga Leskoviku, me mbiemër Çapani, shumë njerëz të gjuar, të nderuar, dhe motra u martua me Zotin Skënder Çapani. Vetëm unë isha në punë. Vëllai erdhi nga shkolla, u aktivizua edhe disa muaj. Në punë e morën ushtarë, se në naqonin në repartet e punës. Jo me armë, ferma buqësore, si që. U lirua, unë pastaj u rrita pak më tepër, u bëra punëtor i rregullt. Me gjithë se nuk na vlerësonin si duhesh, po prapë
mirë mi ndiqka, ishim më mirë se sa kooperativat për ushqimin. Por, si puna ati lepori që në tremin zagarët, në tremin me në ishim futur lepori në barkë. Sigurimi, gjithmonë, bënde nga cmime, arestonde dikur e the qarkë, e i bënde si shembullë. Erdi vëllai nga Austria. Neve na urdhuan të i prishmin ato kasollet që ndërtuam në Grabian, kasollet me kashti, ndërtuam vetë. Dhe jetomi në një dhomë, se në dhomën tjetër, që quash guzhin edhe dhomë ngrënje, dhomë pritje, jeton dhe një familje tjetër. Ndamin një banjë, dhe jetonja unë, nëna, vëllai, adult, të rritur, dhe motra, si e thonë tani, teenager, por gati në rritje. Ishte shumë e vështirë. Se kishte tek tuk, nuk duhet të mburat klasën e komunizmit, tek tuk kishte dhe atje në njëri të mirë. Një antar e këshilli thotë, shpejt se në këshim premtuar, një banes se bëheshin palat, shpejt mereni, pastrojni, idhini misrat, ishte mbushur me misrë. Në dhomën tjetër edhe vokoheni se mund t'ja u kthejnë, se i bënë. Po këtë gje bëmë ne dhe vëllai tha të martohet. Vëllai ishte i fejuar, kështë bërë plan të martohet në tëtorë, në dorë. Të martohet sa më partë. Dhe morëm një hyrje në atje, kështu që loj që morëm një hyrje. Edhe pse fëmijët ishin rritur dhe po krijonin secili familjet e tyre, gëzimet e vogla mes tyre do të shkatëroheshin nga 10 ngjarje që lidheshin me përsekutimin. Sigurimi i shtetit i mbante në vëshkim të pandërprerë. Na thërisin gjithmonë, na provokonin, të bashkëpunonin në forma më të ndryshme dhe vëllain dhe mua. Dhe vazhduam atje, mbas saj morën mua ushtar. Po në fermat ushtarake e kam bërë ushtrin në Gjerovend Beratit. Pasi mbaroi ushtrin, Meleçi kthehet sërish në vendin e tij të internimit. Jeta vijonte si më parë. Ishte martuar me zonjën Floresha Hasanbelli, edhe ajo një vajzë e një familje me histori të ngjashme me të tijën. Ata jetonin në fermën e Sukthit, në fshatin Perlat, sektor ferme, Perlat. Familje e persekutuar, e dëbuar nga lindja, dhe qoheshin të deklasuar. Në jetën e tyre, kishin ardhur me radhë fëmijët, Arturi, Anita dhe Angela, por qetësia në dukje do të trazohej sërish. Një furtunë e re ishte gati të shpërthente dhe sërish do të ishin shkak presionet e njerëzve të sigurimit. Pas ngjarjes së bujshme të kapjes së Xhevdet Mustafës, drejtues të sigurimit shtetit i ishin vënë pas fillimisht vëllait të Meleçit. Edhe ai, njësoj si Jati vite më parë, kishte zgjedhur të mos e hapte gojen dhe në fund ishte arratisur së bashku me gjithë djemtë e Xhaxhait. Ishin një grup i madh mbi 10 vet që kishin kaluar kufirin nga Bilishti dhe ishin arratisur të gjithë. Kjo kishte qenë vetëtima që paralajmëronte një furtunë të re në jetën e familjarëve që kishin mbetur në internim, mes tyre edhe Meleçi me bashkëshorten dhe fëmijët. Hakmarrja e sigurimit do të binte mbi ta. Arrestimi i Meleçit nuk do të vononte dhe pas tij një kalvar i gjatë dhe i tmerrshëm vuajtjesh për ta.